është koha që sërish të lidhemi drejt për drejt me kolegën Teut Muaj. Besoj që Teutën e kemi tashmë sërish në linjën tonë direkte dhe i themi mirëmëngjesi për dytën herë. Teuta, mirë se po takohemi pas pak minutash. Përshëndetje. Mirë se po takohemi Brikena, pra do të flasim për një festival e pikrisht pra për festivalin kombëtar folklorik Komorani 2024, i cili këtë herë do të shënon edicionin e 8 me radhë. Për të gjitha informacionet në vazhdim do të njoftohemi nga drejtori artistik Avdi Gashi, i cili në tregon se sa a janë bërë gati për sonte. Mirë mëngjesi, përshëndetje drejtor dhe mirë se erdhët. Mirë mëngjesi, faleminderit. Faleminderit, mirë se erdhët ju në këtë tur të hershme të mëngjesit, ditë me shi, po besoj me bereqet. Po dyshim që po. Dhe thot në orën 19:00 pritet të fillon festivali edicioni 8 me radhë. A janë bërë të gjitha përgatitjet dhe deri ku keni arritur? Po. Jem në përfundim e sipër me binën, me që kem edhe disa orë në dispozicion me përfundu binën. Mirë po, ka me fillu në orën 19:00, na jem shumë sakt në orë çdo herë. Në orën 16:00 fillon defileja spari, ku prej këtu është një defile deri në qendrën e Komoranit, ku të gjithë shoqishtë kulturore artistike dhe individ që morën pjesë në këtë festival kanë me defilu përgjatë rrugës. Ndërsa në ora fiks 19:00 fillon festivali. Sa ka ndryshuar festivali ndër vite? Është një festival tradicional dhe me vlera të shumta. Po. Na fillum festivalin 2017. Festivali kur ka fillu, kem fillu me kushte shumë të vështira për arsye se me mjete financiare personale. Unë me bashkë qytetarët e mi e kem fillu festivalin. Ka qenë pak problem për arsye se, do më thonë, kur mungojnë mjete tani, edhe ishë edicioni parë, do më thonë ishëm në ethe, qysh po dalim që ka po shkojnë. Mirë po, ka qenë shumë interesant që qenë fillim, interesimi i gjithë për njerëzve, për me marë pjesë edhe shëshive kulturistike nga barë truje shqiptare, ka qenë shumë i mirë. Edhe për 3 ditë regullisht, kemi majtë festivalin 3 ditë ranë në fillim. Sonte festivali do të jetë vetëm një ditor, mirë po në vazhdim sigurisht që do të na njoftoni me programin artistik, qëfar do të përmban? Po, është një ditor për arsye se, po thamë edhe këtë vit, jem të bo mënyrë vullnetare, do më thonë, nuk kem për mështetje për institucioneve, për ata në u ka dasht me redutu në një ditë. Me gjithë se kem pas problem, për arsye se shëshit kultarësike që kanë qenë të gjitha kanë shprej vullnetin e dëshirë me morë pjesë, shpesoj që nuk në u kanë ilnu se s'kena mujtë të gjitha mi përfshi. Jena mundu që mi përgjithë disa shëshri që nuk ka qenë maherët, e disa shëshri që janë matë mira në regionin tonë. Mund t'i cekim kemë shëshrit? Cilat janë pjesëmarrëse? Po, festivalin ka me hopë shëshia kulturaristike Komorani, ndërsoma është shëshia kulturaristike Devulli Devull, Benda, ansambli Benda, Visarët e Krabës, Ana Morava Viti, Shqiponja të Shkup, edhe disa musafir dhe këngëtar tjerë, mënyrë individuale. Une pak, me që unë jam drejtor organizativ, po drejturi artistik është shumë ma ngjarje për këtë punë, po do të mundohen që sa ma sakt t'ju jap njoftimet, po. Edhe për ju edhe për publikun. Po. Festivali ka karakter garues edhe kësaj here. Atëherë të gjitha vlerësimet do të bëhen nga juria profesionale. Po. Kem fatin. Mund të flasim pra për anëtarët e jurisë. Po. Unë shfrytëzoj rastin të falenderoj një juri shumë profesionale, në krye me Zhani Cikon. Mandej kem maestro Minela Kureta, edhe koreografin e shquar të Kosovës, Dilaver Kryzion. Kjo juri që në fillim në kam shtetë, në ka dhe instrukcionet, në ka dhe informatat se ose në ka dhe modelet, të një festivali në kanë dihungë edhe rreth organizimit, dhe më thonë
si shkon, çka duhet, që mënyrë që të jetë sa më produktiv, të jetë sa më gjithë përfshirës e kështu me radhë. Në kuadër të festivalit do të ketë edhe monolog, po ashtu do të ketë edhe recitime. Po. Për këtë vit festivalin do ta hap artisti Shaqir Bejta me një monolog që për arsye se Shaqir Bejta është një artist shumë i mirë, një artist me një bagazh të mirë, një artist që e don populli e sidomos ky region. Edhe kështu që kem paraqitur të fillojmë festivalin me një monolog të tij. E ka një monolog jashtëzakonisht gjithë që përfshin shumë elemente, kështu që do ta hap festivalin Shaqir Bejta. Po kemi edhe një nën domthonë mas ndonjë shoqëni kulturistike do të dalë në skenë edhe shkrimtari apo poeti i shumë këngëve patriotike Isa Breçani, edhe ai e ka përgatitur ekstra një monolog për këtë festival. Dhe ka ardhur ekstra prej Amerikës, zoti Isa Breçani, që unë e falenderoj, një njeri shumë punëtor, një njeri shumë aktiv, e kështu që kem dërin edhe atë ta paraqesim para publikut sonte. Ju ka dëruar. Po, faleminderit, po. Atëherë, po flasim pra për pjesëmarrjen apo bashkëpjesëmarrjen e shoqërive kulturo-artistike. Sa është rëndësishme kjo të bëhen bashkë në një festival të këtij lloje? Ky festival ka kem fillu për hir të datëlindjes se heroit ton, kombëtar Gjeledin Gashit, komandant plakut. Edhe në këtë festival kanë ardhur të gjithë shoqëritë për gjitha trujet shqiptare për arsye se ideja dhe qëllimi i plakut ishte që të gjithë shqiptarët të bashkohen dhe të zhvillojnë, të gërshetojnë kulturën, traditat, rritet, kështu që edhe këtë vetë, do më thonë, të gjitha shoqëritë kulturo-artistike që vinë prej viseve të ndryshme, ata vinë me traditat e tyre, me kostumografinë e tyre, me kulturën e tyre, me rritet e tyre, kështu që edhe plus këto shoqëritë kulturo-artistike edhe njihen njëna me tjetërën, do më përshqyë se vinë prej Tirane, vinë prej Maqedonisë e Veriut, prej Preshevës, prej Malit Zi, po si vjetë nga u ka doshtë, po thëmë prapë me redu këtu, nuk i kemë një shëshi për Malit Zi, e kështu që të shumë, për vitëve tjera. Sa ndikojnë këto festivalet të ruhen, vlerat e trashëgimisë son kulturore dhe të vihen në pa veshët e ndryshme tradicionale, apo edhe gjërat e tjera, valet, këngët? Po, është interesant që në këtë festival morin pjesë të gjithë grupë mushat, e si do mos të rritë janë jashtë zakonisht të knaqër, për arsynje se këti regjioni mungon një festival i tillë, po ky festival tashtë viteve që ka marrë për masat, kështu që pjesëmarrja është e gjithë grupë mosave edhe është masive. Ta shpresoj vetë koha të jetë e mirë, përndryshe kjo borë është pak i vogël që... I shkollës Gjeladin Gashi do të thotë që do të apret një mas të madhe të pjesëmarrësve, po ashtu edhe të shoqërive artistike që do të jenë prezente sonte. Atëherë, po ndalemi pak edhe të presidentë nderi që do të jetë zonja Flora Provina. Po, për këtë festival jenë para po një mori qmimesh, po na gjdo vite kemë pas musafir, apo presidentë nderi, për shambull vitin e kalume kemi pas zonin Margarita Gjepa, që ka ardhe kësa për këtë pun vitin e kalume, si vjetë, Qili organizative ka parapo që presidentet nderit të jetë Flora Brovina, që ka të thamë Flora një aktiviste shumë e daluar, një do më thamë meriton këtë epitet. Kështu që aja do tjetë president nderis këtë vetë. Po flasim pak për Panairin. Po. Panairi tashmë vëdëm se është hapur me veshje apo edhe gjërat e tjera të traditës sonë komtare. Po, nëse më lejoni se harruam të cekim edhe disa musafirë special që na vinë për këtë festival, është numri jashtëzakonisht i ka të interesum. Kemë musafirë special, dhe më honë këngëtarën Resmije Krasniqin. Mandej, vjen prej Lushnjës, komëna
knaq me disa interpretime të Nezhmije Pagarushës. Janë është Naim Krasniqi, janë disa këngëtarë. Se tash po muaj me cek ato, për arsye se më shumë thash për këtë punë drejtuar artistik mirët. Dhe po besoj që koha do të jetë në favorin e juaj. Po besoj që nuk do të ketë shi dhe sigurisht të gjithë së bashku do të kënaqeni për aq sa orë është paraparë të mbahet pra festivali sonte. Po ashtu shpresoj edhe unë për arsye se bën në hallakom është, po mas dite besoj që kanë më në plëcu dëshirët edhe gëzimi këtyne qytetarëve për këtë festival edhe kome nëzëj edhe dili. Si që po. Atëre kritë për fund, po, keni diçka tjetër të shtoni? Po, në kohëtër të festivalit kem fillu edhe me Panairin, që kjo viti të rejtë. Panairi është jashtë zakonisht i furnizum që është krenari e kumbit tunë, e nënave tona me punë artizanale që i bojnë, e begatojnë këtë festival, i dhonë vlera për ngjyre, i dhonë hjeshi festivalit. Kështu që pak sa kushtet nuk po mujmë jau plesu së qyrë dëhet, po shpresoj që kanë me kalu mirë. Ka ato kostume të ndryshme, është edhe ushqime ko me pas, po, po, edhe ma shkurt edhe ajo shumë i furnizun, Panairi edhe interesimi janë shumë i madhë, po edhe i qytetarve bashkë janë të interesun, vinë e vizitojnë gjatë ditës, dikush blenë normal diçka që shtë. Edhe paka shumë njihen me produktet të ndryshme të cilat tashmë janë të ekspozuara në pjesën tjetër këtu jashtë të borrit të shkollës dhe ka që ka shohen. Këtu gratë kanë kërku që me marë pjesë në defile, gjithë se cila me kostumet e veta. Me prodhimet që ka të vetat, ato që kanë me dalë në defile edhe këtu janë dikun 20 e dishka veta që morën pjesë në Panair. Atëherë, drejtor, unë ju falenderoj shumë për intervistën, për kohën, për të gjitha detajet që na njoftuat me rastin e festivalit, pra që do të hapet, do të fillon pra sonte. Unë ju falenderoj juve, po falenderoj edhe të kën, se çdo herë na ka gjetë mirë, kem pas edhe një vetë për 30 reshte, kem pas drejt për drejt të kën këtu, në 2019, ku moderatore kishëm atëherë Silvana Braqen, edhe kështë që në shumë ju falenderoj juve, edhe respekt, falenderit. Edhe pri juve. Falenderit. Atëre, pra, Brikina, ishin të gjitha këto informacione sa i përket festivalit kombëtar folklorik Komorani 2024, festival ky i cili shënon edicionin e 8 me radhë dhe do të mbahet sonte pra prej orës 19:00.